Pas në ditë shfaqje të filmave, të metrazhit të shkurtër, dokumentar, DocuFest, sonte do të përmbyllet duke shpallur edhe fituesit. Për më shumë kemi në linjë të drejtë për drejtë kolegen Rabie Kryeziu, e cila bashkë me kolegun Denis Galushi, për këto 9 ditë të festivalit na ka mbajtur të informuar në vazhdimësi rreth ngjarjeve të këtij aktiviteti kulturor në Prizren. Përshëndetje Rabie, linja për ju. Përshëndetje për ju dhe gjithë shikuesit e Radio Televizionit Kosovës, sikur se e thate dhe ju, nga data 5 gusht ka filluar edicioni 21 i DocuFestit në qytetin më të bukur të Kosovës në Prizren, ka qenë një atmosferë jashtëzakonisht e mirë, me shfaqje të shumë filmave, me ekspozita, me punëtori, me diskutime shumë të rëndësishme që prekin shoqërinë tonë, ndërkaq për mbarvajtjen se ka pas ndryshime apo jo dhe për ndarjen e çmimeve që pas pak minuta shpritet të ndohen, kam afër Alba Cakalli, docenten e DocuFestit. Alba, mirë se erdhe, apo mirë se ju gjetëm. Mirë se erdhe, të më pak. 9 ditë DocuFestit si vjetë. Dhe që shka shku gjithë shfaqja filmave, ka pas ndryshimet shfaqjeve, vendeve? Tashmo jemi veç disa minuta pak para hapjes, pa mënaj pak para hapjes të ceremonisë për mbyllësit festivalit. Edhe gjatë këtyne 9 ditëve, prej feedbacku që kemi pas prej mysafirëve të ndryshëm, prej vizitorëve të ndryshëm, gjithçka ka shku në rregull. Kemi pas shfaqje të filmave në për 13 salla të ndryshme. Ka pas disa probleme teknike aty këtu, kështu vetë sa për mos me thonë që gjithçka ka qenë perfekt. Programi i muzikës është mbajt, kemi pas diskutime të ndryshme, masterklase, mysafirë të ndryshëm që na kanë ardhur na vizitu, jo veç ata që kemi ftuar na, por edhe kështu vizitorë të rëndomt. Edhe sonte po presim me i shpall fitues në 8 kategori të ndryshme, të cilët mandej do të shfaqen edhe në përkinemat në ambient hapën, edhe mandej e përmbyllin festivalin me programin e muzikës. Përveç mysafirëve të shumë që ka pas si artist pjesëmarrës, ka pas edhe turist. Sa jeni të kënaqur me numrin e turistëve që kanë ardhur, kanë qenë, jenë bo pjesë e DocuFestit? Numrat e saktë ende nuk na kanë dalë kështu statistikisht, po në bazë të fluksit që po e shohim në përkinemat edhe në për vende tjera që i kemi, jemi të pa që po ka shumë vizitorë, po vrejet edhe prej kolonave që papot për me hi në Prizren, edhe qytetet, po mnej, pe kemi edhe feedbackun prej restoranteve të ndryshme, prej hoteleve, na vetë si organizator pe kemi pështirë me gjithë domat lira, edhe po besojmë që pavarësisht sa është i mbushur qytetin, na kemi bo maksimumin për me mujtë që njerëzit me pas një atmosferë shumë të mirë të cilën kanë me mbajtë mend deri në edicionin tjetër të DocuFestit. Që vje shumë shpejt. Pas ndarjes të çmimeve, the që në 8 kategori do të ndahen çmimet, po besoj që çmimi i publikut ndoshta është më i rëndësishmi, pa i diskriminu tjerat, po më intereson edhe një film do shfaqet nga Martin Scorsese, mas ndarjes. Po, pas ceremonisë ndarjes të çmimeve, do ta kemi filmin e Martin Scorsese, që është The Last Waltz. Ajo është këtu të kinemaja Kino Lombardi Bace, i kemi qitë disa biljeta në shqitje, disa tjera janë me ftesa, ndërsa së bashku me qmimin për audiencën, për mene qmimin të cilin e ka fitu audienca, dhe krejt kategorit tjera fituse do të shfaqen në Doku Kino, në Doku Kino Plato, të Kino Lumi dhe të Sonar Cinema. Son. Faleminderit shumë edhe suksese. Faleminderit edhe juve, shihemi në edicionin e radhës. Patjetër që po. E besoj që me kolegun tim Denis Galushit do të mund të më vonë edicionin tjetër të lajmeve, do të mund edhe t'i dini fituesit e edicionit të 21 të DocuFestit, ndërkaq kaq nga unë. Falenderojmë për këto informacion.